Një punëtor ka rënë nga kuverta e një anije brenda në hambar, e me që anija ka qenë praktikisht bosh, lartësia ka bërë që ai të pësojë dëmtimet e rënda. Ngjarja ka ndodhur në portin e Durrësit e brenda një kohe relativisht të shkurtër, është aksidenti I dytë I kësaj natyre. Por fatmirësisht në të dy rastet ato kanë qenë të kufizuara vetëm në dëmtime fizike. Burimet portuale bëjnë të ditur se 50 vjeçari besnik me mushaj, punonjë si një prej kompanive të ngarkim shkarkimit që operojnë në portin e Durrësit, ka rënë sot në mëngjes në hambarin e anijes dënë Milet. Anija turke 35.000 tonçe, e cila është ankoruar dy ditë më parë në kalatën lindore të portit, I është nënshtruar procesit të shkarkimit. Megjithatë, anija ishte praktikisht bosh, pasi ngarkesa që ka sjellë në Durrës është vetëm 3.500 ton tuba plastike dhe çeliku. Në një farë mënyre, kjo ka qenë edhe fatkesia e pakujdesisë së punëtorit, I cili ka rënë hambarin bosh të një anije relativisht të madhe. Lartësia nga I ka rënë ka bërë që të pësojë fraktura dhe dëmtime të tjera të ndryshme. Ai është dërguar me shpejtësi për në spitalin rajonal të Durrësit, e mjekët janë kujdesur për të stabilizuar gjendjen e tij shëndetësore, duke ndërmarrë ndërhyrjet e nevojshme. Mësohet se aktualisht gjendja është kritike, por jashtë rrezikut për jetën.